Presidenti i vendit Stevo Penderovski po e përfundon mandatin e tij si kryetari i Republikës së Maqedonisë së Veriut në mënyrë të padëshiruar, kështu deklarua nga Lidha Evropiane për Ndryshim. Sipas tyre, në fund të mandatit, presidenti Penderovski ishte një president me deklarata mirë të ambalazhuara, por mbetet pa rezultate dhe i dështuar në praktik. Ata gjithashtu akuzojnë të parin e shtetit se gjatë të gjithë kohës e ka mbajtur veten si president i të gjithëve, por sipas Lend, realisht ka lënë shumë për të dëshiruar që ta meritoj këtë atribut. E kemi dëgjuar presidentin Penderovski të flasë shumë herë për vlera multietnike, por kur duhet të dëshmohej se beson vërtet në ato vlera, e dëshmohej të kundërtën. Ai reagoi jashtë për kundër himnit të flamurit shqiptar në tubimet e shqiptarëve, madje nuk hezitoi ta quaj shovnis një veprim të till, por nuk e dëgjuam askund të reagoi kundër ndonjë veprimi të vërtet shovnis, siç ishin së fundi protestat dhe rezistenca për hapjen e paraleleve shqipe në komunën e Qashkës. Nga Lidha Evropiane për Ndryshim më theshtojnë se Stevo Penderovski me qindra herë ka folur kundër korrupsionit, por heshtja dhe mos interesimi i tij për zgjerimin e listës së zezë me funksionar nga Maqedonia e Veriut, aq më tepër dekreti i tij në ndryshimet e kodit penal, duke amnistuar krimin dhe korrupsionin shtetror. E dëgjuam të flasë për vlera demokratike dhe integrim, por nuk ja dëgjuam zërin të thot një fjalë për çështjen e antarit të opozitës në KSZ, që është fundament për zgjidhje të lira dhe demokratike. Ai heshti edhe ndaj raportit skandalos të progresit për RMV-n, si dhe ndaj kritikave të Komisionit Evropian për keq përdorim të flamurit të BE-s, që fles shumë për integrimin e vendit në BE. Ai ka pasur plot fjalë për drejtësin, por ka heshtur ndaj presionit që i bëhet kryetares së Gjykatës Supreme. Ndërkaq, nga Lidha Evropiane për Ndryshim informojnë se do të kandidojnë me një kandidat të saj në zgjedhjet presidenciale që, sipas tyre, në këtë mënyrë do të vjen edhe ndryshimi.